Për 7 ditë me radhë, Tirana do të kthehet në një qendër të vërtet kulturore, ku libri dhe arte do të bashkohen dhe ndërthurohen në edicionin e dytë të Tirana Open 1, i cili do të çelët më 6 maj. Ky event është konceptuar gjithashtu si një ndërthurje midis artistëve shqiptarë dhe atyre të huaj. Tirana Open 1 paraqet për të parën herë një event të këtij lloji në Ballkan, duke sjellë së bashku në një çadër një koleksion të shumëllojshëm të institucioneve kulturore dhe ndërkombëtare që paraqiten me një program të pasur disiplinor ekspozitash, ngjarjesh dhe eventesh publike. Në konferencën e zhvilluar në Galerinë Kombëtare të Arteve, një prej udhëheqësve artistike të eventit, Arlinda Dudaj, ilustroi në vjet të përgjithshme itinerarin e këtyre eventeve, të cilat do të jenë të pozicionuara në pika të ndryshme të kryeqytetit. Tirana Open është një çati e madhe që ka përfshirë brenda vetes Festivalin e Librit dhe të Artit, i cili do të përbëhet nga 5 shtylla kryesore. Siç e dini, Festivali i Librit dhe i Artit u zhvillua vjet, sigurisht në një sipërmarrje paksa më të vogël, më miniatur të kësaj që do të jetë në ditën e vijim, por sigurisht ishte një përpjekje për të bashkuar librin me artin. E kemi quajtur atë tani Festivali i Librit dhe Arteve sepse brenda pjesës së arteve ka shumë çka. Roberto Saviano do të jetë një nga shkrimtarët special të ftuar gjatë ditëve të Tirana Open për pjesën e festivalit të librit. Gjithashtu në kategori të ndryshme si libri, muzika, kinematografi, arkitektura, artet vizive, do të shpërndahen çmime të ndryshme, si dhe në çdo fush do të ketë të ftuar të veçantë.